إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اتبعه بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله في السر والعلن، فإنه من اتقى الله وقاه وأرشده إلى خير أمور دينه ودنياه، والتقوى عمل بطاعة الله على نور من الله رجاء ثواب الله، وترك لمحارم الله على نور من الله خيفة عذاب الله. Të gjitha lëvdatat, lavdërimet dhe falëndërimet i përkasin vetëm Allahut, Zotit të aleminit. Atë falenderojmë, ndihmë dhe falje vetëm prej tij kërkojmë. Atë që Allahu udhëzon, orienton dhe jep sukses në rrugën e drejtë, nuk ka kush e devijon prej saj. Dhe atë që Allahu e humbi me drejtsinë e tij nga rruga e drejtë, nuk ka kush e udhëzon përpas tij. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka të adhuruar tjetër me të drejtë dhe me merit përpos Allahut i vetëm dhe i paortak. Dhe dëshmoj dhe deklaroj se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është robi i Allahut dhe i dërguar i tij. Mbi të qoftë lëvdata shumë dhe shpëtimi i madh i Allahut mbi gratë e tij të ndershme, shokët e tij fisnik dhe të gjithë ata që e pasojnë me përpikmëri dhe devotshmëri rrugën e tij deri në ditën e llogarisë. E porosis veten time dhe ju me takwa Allah, me frikë respekt dhe devotshmëri kashi Allahut, sepse vërtet ai që i friksohet Allahut, Allahu e ruan dhe emron atë dhe orienton për të hajri i punëve të fesë dhe të dynjas së tij. Dhe takwaja, siç e ka përshkruar dikush prej selefëve, është të punosh me bindje kashi Allahut, me dritë prej tij, duke shpresuar shpërblimin e Allahut, dhe të braktisësh ndalesat e Allahut me dritë prej Allahut nga frika e ndëshkimit të tij. Do të flasim sot për një temë të rëndësishme dhe që duhet ta mësoj dhe ta ketë parasysh atë çdo musliman dhe muslimane. Ato janë tre parimet themelore dhe argumentet e tyre. Këto janë tre pyetje të rëndësishme me të cilat pyetet dhe testohet robi posa që vendoset në varrin e tij, pra me njërë mbas vdekjes, kur vendoset në varrin e tij, zbresin tek ai dy melek, Munkari dhe Nekiri e ulin dhe pyesin atë për këto tre pyetje. Pra nëse të pyesin ty cilat janë tre bazat, parimet, themelet që njeriu duhet t'i njohë, atëherë ti përgjigju. Robi duhet njohë Zotin e tij, fenë e tij dhe pejgamberin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Pra baza e parë është njohja e Zotit. E nëse të thonë ty kush është Zoti yt, atëherë ti thuaj, pra bindshëm, Zoti im është Allahu, ai i cili kujdeset për mua dhe për kujdeset për të gjitha botët, pra krijesat e tij me mirësitë dhe begatitë e tij. Ai është i adhuruar im, unë nuk kam të adhuruar tjetër përpos tij. Argument për këtë është fjala e Allahut subhanahu wa taala, që të gjithë lexojmë në çdo namaz farz apo nafile, kur themi Elhamdulillahi Rabbil Alamin. Pra të gjitha lavdet, lavdërimet dhe falëndërimet janë vetëm për Allahun, Zotin e Aleminit. Pra gjithçka përveç Allahut është një krijesë, pra është botë e krijuar nga Allahu dhe unë jam një prej këtyre krijesave i nevojshëm për përkujdesin e Allahut dhe urdhëruar për veçimin e tij me adhurim, bindje dhe nështrim dhe përulje kashi tij. Kur të thuhet ty Allahut begatoft, si e ke njohur Zotin tënd, atëherë ti thuaj nëpërmjet shenjave të tij dhe krijesave të tij. Prej shenjave të tij janë nata dhe dita, dielli dhe hëna. Dhe për krijesave të tij janë 7 qiejt, po ashtu dhe 7 tokat, dhe ajo është ka gjendet mes tyre. Argument për këtë është fjala e Allahut bashkuar në Kur'anin Kerim, ku thotë: ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر
wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Pra dëgjoje dhe memorizore këtë ajet, thot Allahu i lartësuar, dhe prej shenjave të tij janë nata dhe dita, dhe dielli dhe hëna. Ndaj mos i bini në sejdë as diellit dhe as hënës, por bini në sejdë, pra adhuroni vetëm Allahun, ai i cili ka krijuar ato, nëse vërtet vetëm atë jeni që e adhuroni. Dhe fjala e Allahut lartësuar ku thot në Kur'anin Fisnik: Inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi 6 ayamin thumma istawa 'ala al-'arsh yughshi al-layla an-nahar yatlubu hafitha wash-shamsa wal-qamar wan-nujumu musakhkharatin bi amri ala lahu al-khalqu wal-amr tabarakallahu rabbul alamin. Thot Allah lartësuar në këtë ajet, thot vërtet Zoti juaj është Allahu, ai i cili krijoi qiellin dhe tokën në 6 ditë e më pas u lartësua mbi arsh. Ai e mbulon natën me ditën, që ndjek atë pandërprer. Edhe dielli edhe hëna edhe yjet janë të nënshtruara me urdhrin e tij. Vërtet atij përket krijimi dhe vendimi, i përsosur e plot begat është Allahu, Zoti i Aleminit, pra Zoti të gjitha botëve. Pra, Ar-Rabb, Zoti, ai është i adhuruari. Ndaj kujdes ka dallim midis fjalës Allah dhe Rabb. Argument për këtë është fjala e Allahut të lartësuar, pra kur veçohet fjala Allah, Allah është emri i përvetshëm i Allahut që është i adhuruari i të gjitha krijesave, kurse Rabb merr kuptimin që është krijuesi, furnizuesi, sunduesi, mbreti dhe organizuesi i këtij universi. Thot Allah lartësuar në surat Al-Baqara, kapitulli lopës, thot: Ja ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun alladhi ja'ala lakum al-arda firasha was-samaa'a binaa'a wa anzala minas samaa'i maa'a fa akhraja bihi min ath-thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun. Dëgjoj këtë ajet, pra ku Allahu të urdhron për veçimin e tij me adhurim, pra ta marrësh atë për të adhuruar të vetëm dhe të pa ortak. Thot: O ju njerëz, adhuroni Zotin tuaj, ai i cili ju krijoi ju dhe ata që qenë përpara jush, ashtu që të bëheni të devotshëm, të arrini devotshmërinë dhe përkushtimin. Ai që ua bëri ju tokën shtrat dhe qiellin ndërtes, dhe prej qiellit zbriti për ju ujë, e me të nxori prej frutave si furnizim për ju. Ndaj mos i bëni Allahut ortak, shok të barabartë apo të krahasueshëm me të në adhurim, dhe ju e dini pra që ai nuk ka as shok as ortak dhe as të barabartë subhanahu wa ta'ala. Ka thënë dietari i madh i tefsirit Ibn Kathiri nga Damasku, al-Hafidh Ibn Kathir, Allahu mëshiroft, ka thënë krijuesi i këtyre gjërave, ai është i merituari dhe i denjë për adhurim. Allahu na begatoft neve dhe juve në të shkretëgjojmë, ati kërkoj falje për mua dhe për ju, kërkojni falje, vërtet ai është falës dhe mëshirues i madh. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Pra, ai është i merituari dhe i denjë për adhurim, dhe për kufizimi më i plot, më i bukur i adhurimit është fjala e Sheikhul Islam Ibn Taymiyah, Allahu mëshiroft, i cili thot se adhurimi është një emër që përfshin, pra përmbledh gjithçka pëlqen dhe kënaqet Allahu me to, prej veprave dhe punëve dhe fjalëve të dukshme apo të padukshme. Llojet e adhurimeve për të cilat Allahu subhanahu wa taala na ka urdhëruar me to janë Islami, imani dhe ihsani. Dhe prej tij janë duaja, frika, shpresa, tawakkuli, pra mbështetja totale tek ai, dëshira, pra ti kërkosh dhe dëshiroj vetëm prej tij, druajtja, porulësia, frikë respekti i thellë, kthimi me pendim tek ai, kërkimi i ndihmës, kërkimi i mbrojtjes, kërkimi i shpëtimit, kurbani, zotimi, e shumë adhurime të tjera si këto, me të cilat Allahu subhanahu wa taala
i ka urdhëruar krijesat dhe robërit e tij. Të gjitha këto janë vetëm për Allahun, pra ekskluzivisht për të. Dhe dijeni Allahu i begatoft me mirësinë e tij se adhurimi nuk është i pranuar vetëm nëse është i bazuar në tauhid, pra i pastër nga shirku dhe larg këtij, dhe e ka ligjëruar atë Allahu subhanahu wa taala në librin e tij dhe në sunetin e saktë të dërguarit të tij Muhamedit sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kjo ishte çështja e parë, pra njohja e Zotit. Më pas njohja e Islamit. Islami është ajo që kanë përkufizuar shumë prej selefëve, el-istislamu lillahi bit tauhid. Ti dorëzohesh Allahut me tauhid, pra me veçim në adhurim. Walil qiyadu lahu bit ta'a. Ti nështrohesh atij me bindje. Wal bara'atu wal khulusu min ash-shirki wa ahli. Distancimi dhe pastrimi, kullimi nga shirku dhe pruesit pra njerëzit e tij. Barakallahu li wa lakum fil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikri al-hakim wa khayra al-huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Pra Allahu na begatoft neve dhe ju me Kur'anin fisnik dhe në sunetin e saktë dhe na dhënë neve dobi në ato shka gjendet në to prej ajeteve dhe urtësisë. Dhe udhëzimi më i mirë është udhëzimi i Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Allahumma izza al-islama wal muslimin. O Allah, ngadhnje Islamin dhe muslimanët. Wakhdhur ash-shirka wal mushrikin, dhe poshtroi dhe poruli shirkun dhe idhujtarët. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'. O Allah, na dëfton na tregon të vërtetën vërtet dhe na mundso pasimin e saj. Wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Na tregon të kotën si të kotë dhe na mundso menjanimin dhe largimin prej saj. Wa la taj'alhu multabisan alayna fanadhillu waj'al al-muttaqina imama. Mos na përshtyllot të kotën si të vërtet, se më pas do të devijojmë dhe na bëj për të devotshmit imamllar dhe prisa. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Vërtet Allahu urdhëron për drejtësi, bamirësi dhe ndihmë ndaj të afërmve dhe ndalon nga imoraliteti, të këqijat dhe padrejtësia. Ai këshillon ashtu që të mund të merrni mësim e të përkujtoni. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.